besoj që bëndojnë diferencë shumë të madhe nga gazetaria në vendet e tjera. Pra, media globalisht ka një krizë financimi dhe një krizë komunikimi që siç e thash vjen nga mjetet e komunikimit shumë të zhvilluar që çdo kush mund të jetë gazetar në rrjetet sociale, po të ketë një podcast, të ketë një platformë TikTok ku pretendon që shpërndan informacion. Kështu që në këtë krizën kujdo që jep një content, shpërndan një material, edhe ne nuk bëjmë përjashtim, por mendoj që më e vështira për ne që ta kalojmë tani është sfida e vetë rregullimit. Pra, të kemi disa standarde etike dhe profesionale që vendet e Bashkimit Evropian i kanë konsoliduar me kohë. Edhe shpresoj që kjo periudha drejt integrimit, kjo rruga drejt anëtarësimit të jetë një rrugë që na përmirëson kushtet e punës, sepse nga kushti i punës sa i buron liria e gazetarit. Pra nëse një gazetar është i sigurt të punë dhe është i pavarur nga presioni ekonomik dhe presioni tjetër social, ai automatikisht nuk performon me interes të publikut. Kështu që gjithmonë interesi i publikut është në pozicion sanduiç me interesin e pronarit apo interesat e politikanëve që bivendosin.